Të nderuar bashkëdhetar, ju përshëndes dhe ju ftoj në vëmendje të ndjekim një bashkëbisedim, një intervistë me një nga personalitetet e kulturës mes shqiptarëve të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një njeri që gjithë jetën aktive ja ka kushtuar edukimit të brezave si atyre amerikan dhe atyre shqiptar, pra një edukator, një studius i historisë dhe i traditës shqiptare, e sidomos i kanonit të Lek Dugagjinit, një aktivist shumë i njohur, sidomos në komunitetin e Detroitit, një nga veprimtarët i cili me kontributin e tij e ka latuar dhe e ka krijuar komunitetin shqiptar në Detroit, e sidomos atë të kishës së Zoja Pajtore. Profesor në i psikologjisë në një nga shkollat amerikane, besoj që me këto pak cilësi që përmenda, e keni kuptuar se bëhet fjalë për doktor profesor Jack Gjelaj. Profesor, mirë se erdhe, është kënaqësi që të kemi sot në studio, sepse ju a keni një vërtet një kontribut të çmuar dhe nuk keni para edhe shumë i shfaqur në këto media televizive dhe gjithsesi të përgëzoj për pjesëmarrjen në këtë bisedim në studion ADTV. Mirë se erdhe. Faleminderit dhe mirë se ju gjeta. Jam shumë mirënjohës nga zemra juve personalisht, gazetari shquar dhe shkrimtar Zeif Përgegaj, si dhe drejtorit të këti programit Alp Dream, Zotni Dragut, për ftesën tuaj dhe kom pranuar me gjithë zemër, jo për të propaguar vetë vekten, as veprimtarinë time për 45 vjetë këtu në Amerikë, por për të lanë një kontribut sa do të vogël për sa i përgjet qëfar është vepru dhe qëfar është berë në komunitetin shqiptar këtu në Amerikë, por edhe në diasporën shqiptare duke filluar në Romë e deri këtu prapë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam i njohës dhe jam i kënaqën që jam i ju. Faleminderit. Le ta nisim, doktor Gjeka. Kur njeriu emigron dhe del jashtë shtetit, gjithmonë më tepër fillon e formohet ajo fryma e Atdheut. Malli, dashuria për Atdheun ndjehet më tepër kur njeriu është jashtë shtetit sesa kur është brenda dhe ka përditë aty. A mund të na thoni si keni emigruar, si jeni larguar nga vendlinja juaj? Edhe jeni nga Trebojini sigurisht, dhe nga leximet e mia e kam parë se jeni nga një fis i dëgjuar në histori. A mund të na thoni diçka rreth trungut familjar? Me siguri, ju faleminderit për pyetje. Unë rrjedhi nga fshati i Spinis, është një fshat në Trebojinin e vjetër, rrjedh emri nga fjala romake apo latine spina, që do më thonë ferra. Fshati ynë ka qenë plot e përplot me ferra, por ka qenë plot e përplot edhe me gjithë farë pemsh të buta dhe bukurinë natyrore tjera. Në bajrakun e hotit, Trebojini kanë zonë një vend të merituar, e kanë fituar me gjak, me pun, me vepra, duke luftuar për pambarsin, për ruajtjen e trojeve të kulturës, të gjuhës dhe të fejsë, sidomos të mësisë male, dhe në përgjithësi të Shqipnisë të pacoptuar. Unë, për të përgjegjë pyetjes tuaj, zotni Përgegaj, është pak edhe emocionale, pra të arsy se sikur une, në përmjet kësën e fjallëve që unë po i flasë, mendoj që mund të
mund t'i përshkruaj dhe t'i përmbledhi edhe ndjenjet e mia emigrantëve të shqiptarë të malësisë madhe, për të arsye se shumica e kanë të njëjtën rrugë që kam ba une. Por unë kam pas fat më të madhë prej Zotit, edhe jam mirë njës kishës katolike, jam mirë njës Patërkol Berisha i drejtpash shkrimtarit të njohur, se ai më ka inspirua dhe ai më ka drejtua që une të vazhdoj seminarin Raguzinum, që ishte një ndër gjimnazet më të njoftura Letnale pak këtu, e kisha fjallën që ju përmendet nga jo zonë ku kishte ferra, ajo ka qene detyru me njerëzit të linin fushën për shkaqet tira dhe shkonin malë, po dhe nga to ferra kanë dalë lule, cilat janë disa lule të fisit tuj? Fisit Gjelaj është një fis burimor, është bashkë me fiset tira të Trabojinit, si kurse janë Dushajt, Camajt, Gojqajt, Dedvukajt, Nisajt, dhe kuptohet, dhe më thonë, gjitha ato dalje ose deg tjera që kanë dalin nga këto fise, fisi Gjelaj jo për ta lavdrua se nuk më bjen mua, se jam pjesë të tyre, por ka lanë kontribut jashtëzakonshëm në historinë e të kalurës e Malësisë dhe Shqipërisë. Një ndër lulet e fisit dhe të Malësisë madhe të kohës atëhershme të shekut 19 ka kanë edhe Gjelosh Frangu. Është i përmendur për veprat e tij patriotike, për veprat e tij historike dhe për zemrën e tij trimërore dhe burrore që ka pas, për të arsyes se ai në marrëdhënie dhe në marrëveshje me pashën e Shkodrës dorëzon Prakpecin, një ndër luftarët të fisit Gojqaj, që i bante dam tash e parë, dhe thonë në Patërkollën, i bante dam ushtrisë turke, ai e dorëzon në Shkodër, për me i ra këtë tregim shkurt e për shkurt, dhe në fjalët e pashës e dorëzon për me ndalua luftën dhe për me ndalua mos marrëveshje në mbi Imperatorisë Romake dhe hotit në përgjithësi. Gjatë bisedës do t'i përmenim disa figurat haruara në Malësi, por deshat ndalim pak këtu në qeshën tuj. Edukimi sigurisht ka qenë pak i vështirë në trevat e Malësisë madhe në Malëzi, edukimi Shqip. A mund në thush pak si jenë edukuar, qëfar edukimi keni në gjatë kosi keni jetuar në vendlinje? Absolutisht. Edukata ime dhe edukata e gjeneratës time, dhe më thënë të 48-ës, ka kënë një edukat e dhunshme, për të cilën neve nuk ka kënë njohur në atë kohë, për të arsye se nuk kanë kënë horizontet të qelura. Komunizmi ka qënë dominim të fort, mirë po ka qënë një komunizm i stilit të but, nëse mund të thotë në atë mënyrë, ka lejua edukimin, për edukimi ka qenë në gjuhën sërbëkrate, ose më tepër në gjuhën sërbe. Por ne vetë, une dhe gjeneratat e mija në Tuz dhe në Arz, kemi pas rast edhe kemi pas fat me pas edukatorë tonë të gjuhën Shqipës, si kur se janë të njohur profesor Gjergjukaj, Farire Pishtin, Sulo Agjiblahovicin, Camaj, Berishaj, edhe tjere tjere Perkaj, bëdë më thonë, na kemë pas rrasë me i pas disa personalitete që kanë ken të brumosëm në shpirtin e gjumë shqipe, me gjithë se dominimi malazezo sërb ka ken absolut. E në atë ambjent, une jam rrit dhe jam edukua në vitet e para të edukatës të time për para se kom marrë drejtimin për në Dubrovnik. Keni një eksperiencë dhe disa kujtime nga Dubrovniku, dhe më thënë të gjimnazinë? Po si, faleminderit. Dubrovniku ka qenë dhe mbetet sikur se diamanti i Evropës. Është një ndër qendrat më të vjetra, ka qenë Republikë në Vendin, në kohën e Venedikut, është në nivelin më të lartë kulturor, dhe unë kom pas fat, sikur se i thash, në
ndërhymjen e Patriarkut Berishaj që unë të edukohëm nga jezuitët e atëhershëm kroat në qendrën Raguzinum, qendra ose gjimnazi. Unë kom pas eksperiencia të jashtëzakonshme, edhe me thënë të vërtetën, po e thëmë edhe publikisht, aty është kënd të parën herë që unë e kam një mungesën e majsis, mungesën e gjumë shqipe, mungesën e vendit, e vendlindjes, mungesën e djelit të katunit tim, të fshatit tim, mungesën të parëve mi, të vorëve, dhe gjithë që ka e bënë njëri shqiptarë. E kom mësuar prej kroatëve, për atë arsye se profesor kroat, neve na edukoshin, neve shqiptarëve, ka qenë doktor Dom Luzhgjergji së bashku me mua në atë kohë, ka qenë për një kohë edhe ish deputeti Lek Lëgjuraj. Ata në thoshin neve, ju jeni e ardhmja e Shqipërisë. Duhet të mësoni dhe duhet t'jeni durresë. Me siguri nuk keni më arrit ditës që me i pa liri dhe pa mbërësi tuaj, por kur më së dërzoni. Për të arsye se ashtu kanë kryu, kanë veprua edhe kratë. Ashtu kanë veprua shkrimtarët, shkencëtarët, ideologët, sidomos kisha katolike kroate, që e kanë pregadit brumën, në momentin kur shpia e letrave dërmuse, false, ishë Jugoslavis, ra, falinirë zotit, Kroacia ishte e para për me dalë dhe me kriju shtetin pambarun që i sot lëzën si kursa Kroacia moderne. Doktor Gjeka, lëshimi trojeve sigurisht është një drame, është edhe një dhimje, gjithse kush e ka përjetuar atë në mënyrat të ndryshme. Si e keni përjetuar ju largimin nga trojet shqiptare, nga vendlinja juaj? Largimi im ka kanë dy fazash, faza e parë ka qenë ajo, si kur djalosh i ri në gjimnaz, ka qenë shumë, më thanë, në psikën time e kom ruajt dhe e shqekjoj onër se qëfar ka ndollë, për të su se kom kanë tepër i ri për të kuptuar dramën e cila zhvillohej në familjen time dhe në mija e mija familje tjera shqiptare të Malsisë Madhe. Por faza e dytë ka qenë ajo, kur në familja ime dhe shumë tjerë të katunit, fshatit dhe bajrakut, tim Malsisë Madhe të hotit, janë shpëngull për në Romë. Ajo ka qenë një gjë traumatike, një gjë të cilën une jam në pamundësi që të spjegoj me fjallë të shkurta, pra të arsye se është ndarja nga vetvektja, është ndarja nga qëfar ti dhe unë jemi, është ndarja nga ato të cilat gjanat të cilat kanë ushqyer shpirtin dhe trupin deri në atë moment kur je shpërnda, është ndarja nga rrajt e jetës, është ndarja nga idealet për të arshmen, pra është një moment... Një shkputje nga një shpirt... Absolutisht. Kisha me thonë, në një atë aspekt një psikologjik, kishtë me është një farë shkputje ose një gjarje traumatike, të cilën ne falëmënesh Zotit e kemi te i kalua ditë mës ditër të kryua ambjentet e reja. Kur ka ndodhë kjo? Në qarë viti? Unë e kam lëshuar në vjetin 1966. Sigurisht, doktor, duke pasat e vazhdimësinë e shkollës dhe edukimit, ju nuk e nërpret studimet, bankën e shkollës edhe në mërgjim e pasit nevojshme që një rritë e marra në gjimnaz, duhet ju shoqërorin edhe njët. Ju keni studiuar në universitetin e vetëm papnor në Romë, në qendrën e që të është katolicizmit, në Selinë e Shenjt, por që në atë kohë edhe Roma ishte një qendër intelektuale shqiptare, sepse shumë intelektual nga Shqipëria, drejtues të arsimit, kulturës, shkrimtar, u detyruan të lënë vendin dhe të vendosen në Romë, si që ka qenë fjala vjen Ernesto Liqi, Martin Camaj, Karl Gurakuqi, shumë figura tjera. A mund të na thosh një diçka rreth kësaj eksperiencë, rreth aktiviteteve, o rreth punës tuaj në këtë universitet, rreth studimeve tuaja?
edhe eksperiencave që keni shkëmbyer dhe me personalitete të tjera, siç është At Zeb Valentini, siç ka thënë Papa i Romës, që Zeb Valentini është më shumë shqiptar se sa italian. Për kontributin në 50 vepra që ka shkruar për Shqipërinë, si dhe mos për gjerëshka stereotën e kulturën tonë. Jam mirë njohës për pyetje, me që zemër i përgjigjem, arritja ime në Romë ka kënë në vitin 1969, kom arrit në propaganda fide në kolegjin papnor, dhe automatikisht, më thonë të njëjtën ditë, apo të njëjtën javë, jemi regjistrua në Urbaniana, Universitas Urbaniana, që është në Gjenikolo, mbi këshyrë, mbi shikon kishën e shën shpjetrit, qendrën e fejës katolike. Unë e kom pas fat prapë, për të arsyre jam mirë njës, i falenderoj Zotit dhe kishës, që më ka lanë mundësin me ushqyë shpirtin me të vërtetën kombëtare e fetare. Roma është qendra e kulturës, thohet në një fjalë të vjetër, tutte le vie portano a Roma, të gjitha drejtimet që dhe rrugë të përqojnë në Romë, duke që edhe mua ajo rrugë ose ajo drejtim më ka qua, dhe kom pas përjetimet jashtëzakonshme dhe i maj dhe i ushqyë me gjithë shpirt, Ndër të parët kanë qenë indiri ati shpirtënor imi, Don Prek Nërvashaj, me të cilë jem takua në propaganda fide, dhe mastaj, nga dalë, e kemi ruajt dhe e kemi nërtua me qasin dhe mirë kuptimin në mbjet një ditit, duke vazhduar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për nëna 40 viteve. Aty në Romë, Jeta ka qenë shumë e thjesht në atë kohë, i flasë për vjetin 1969 deri me 1977, ka qenë jetë e paqë, nuk ka pas emigrant të numrit malë shqiptarë, mirë po nga dalë, sidomos me 71-ën, 72-ën, 73-ën, atëherë ka njësë me arritë valjtë emigrantëve të shqiptarë, si dhe mos mërësisë madhe. Një ndër udhëheqësi kryesor për mbajtjen e tyre, mirë mbajtjen e tyre, ka qenë Don Prek Nërvashaj, ka qenë prefekti i emigracionit shqiptarë për në Evropë, së bashkut me kolonelin britanik, anikun më të madh të ish Jugoslavisë, McKeever, Robert McKeever, MI5, kemi bashkunua, unë kom kënë, si me thonë, miku më i madh i tyre dhe bashkunusë, për rrëth 8 viteve. Përsaj përgjet jetës kulturore, kujtimet më të qmuara që une i kom pritua ka qenë prenimi i profesor Zeb Valentinit, që ajtë jetë moderatori i studimeve mija, me gjitha ishte janë nga Roma, por në përmjes anë telefonike dhe takimeve, prenoj që ajtë më ullheqi gjatë studimeve në tezën e doktoraturës time që ishte në antropologjinë kulturore, ka qenë një të duhme studi etiko-etnici del popolo albanese, bazato su kodice di Lek Dukagjini, në gjurën Shqipe, studimet etiko-etnike të komi shqiptar bazuar në dokumentin e Lek Dukagjini. Si lindi ideja për këtë studim? Bukurin, po. Sepse edhe Profesor Ernest Kolici gjithmonë i ka ndihmuar studentat shqiptar që të doktorojnë mbi kulturën shqiptare. Si lindi kjo ide? A e kujtoni atë ditë? E kuptoj absolutisht sikur sot, edhe tregova që për në biseda private profesor Ernest Kolici e kam takuar disa herë. Profesor Kolici ka qenë zemra e Shqipes jashtë Shqipnisë, ka qenë truni i shqiptarizmit, ka qenë ideologu, ka kënë poeti, ka kënë shkrimtari, dhe mendoj ka kënë shqiptari që maj malë nuk mund të lejnë, por mund të lejnë si aj, po jo maj malë se Ernest Kolici. Ajë në thoshtë të nevet, në shpine Don Prekës, në Veja Apja, Antika, ju duhet të studioni dhe duhet të studioni diçka në lidhër me Shqipëri. Une e kom marë temën e kanunit për të arsyu se rrjedhi nga ajë ambient me të cilin unë jam rritë, i cili ambient sot është duke u zhdukur, fatkesisht,
por është ambient familjar, ambient etik, ambient moral, ambient i besës, i nderës, i burnis, i traditës, i vlerave, i fejs. Unë kom kem i bindun edhe duhet të vdes. I bindun se shqiptari i vërtet, pa këto vlera, nuk mund të jetë shqiptar i vërtet, por do është shqiptar me disa mungesa. Për të arsye, unë jam mundua që nerën, burnin, traditën, mikpritjen, zemërgjansin, po sidomos besën e fejnë, t'ja thëmë breznive e reja dhe thëmë këto janë traditat vjetra, mirë po në akulturizimin e njeriut modern, këto pa tjetër, mendimin tim prapë, duhet të gjenjë vend në psikën e popullit dhe të njeriut shqiptarë, për ndryshej, si kur popull të cilin neve në një historia, mund të jemi në rrezik. Tashi ju formuat dhe edhe nga ana fetare, por edhe nga ana e botës akademike dhe erdhe si një intelektual i formuar në diasporën shqiptare të Amerikës dhe kjo unë konsideroj edhe si një fat për komunitetin shqiptar dhe për emigrantët të cilin ishin larguar nga fortuna e diktaturës në Shqipëri. A më të thushë, kur keni ardhur në Amerikë edhe cili është kontributi juj dhe situata në atë kohë, kur bashkë me Don Prek Nërbashën dhe një grup tjetër patriotësh, u angazhuat për, jo vetëm për themelimin e kishës, për edhe për formimin e këti komunitetit në mënyrë që mos tjeti shpërndarë, për të mlidhët rrëdhët vetës edhe të mbjetoj në këtë botë madhe të kapitalit dhe të lirisë. Po, ardhja ime në Amerikë ka qenë vitin 1977, në shtator, kam ba vendimin mas që është shpëngullë dhe familja ime, në mardhanje dhe me veshje me Don Prek Nërbashaj, që t'i bahëm krah i djathtë dhe ndims me gjithë shpirë dhe me gjithë zemër për ta krijuar një komunitet në Michigan, më thonë në rrethin metropolitan të Detroitit. Ishte ardhja e Don Prekës që më ka inkurajua që edhe unë të vi fillë mbas ti, pra të arsye se një numër i madh i majsorëve, një numër i madh i majsorëve, vllazëve mi, kanë kërkuar pranë kardinalit atëhershëm të Detroitit gjatë Dirden që Don Prek Nërbashaj të vi dhe të bëhet famulltari i tynet në qendrën e re katolike shqiptare në Michigan. Është një dramë, është një përjetim shumë i vështirë, por i kënaqshëm, dhe jam krenar që kom kënë pjestar, krah për krah me Don Prek Nërbashën, që kisha zoja pajtore shqiptarëve së bashkut me kishën e Shenpalit fidhë mbas dedikimit të asaj kishe, dhe qendrave tjera fetare, sidomos asaj të qendrë sistemike në krye me Vebi Ismailin, pas Rahmet, dhe me Baba Rexhepin të qetë, dhe me udhëhesin prisin e kishës ortodokse Nikolinin, na jemi munduar që pa dallim fetar, zotni Zef, pa dallim fetar, pa ndoni shikim mungese apo kërkese vehtijake, jemi munduar me gjithë shpirt që të ruajmë njeriun shqiptar. Pra, në përmjet qerdhes fetare, të ruajmë gjuhën, të ruajmë ndjenjen kombëtare, që është fuqia më kryesore, the feeling në gjuhën angleshte, ndjenja. Unë e ndje vetën shqiptar dhe dua që ajo ndjenjë mos të vdes. Yeah. Ajo ishte aty luftë, ajo në kryesore, që ajo mos të humbi, por të bashkohën, të qeja të jetë e bashkuar me antarët e saj, gjamia, qendrë islamike me besimtarët e saj, kisha katolike me besimtarët e saj, por gjithë bashkut. Atëherë, jem gjithë në vitin 1977 është dhënë mesha parë, dhe më përpara ka dhënë Don Preka dhe ka qenë edhe një fat edhe për ju, sepse Don Prekën e keni njohur dhe keni njohur njëri tjetër dhe mundësia e komunikimit dhe marrëveshjes në projekte dhe në plane ka qenë
Më e lehtë. A kujtoni në një moment aty në ditëve të para të përpjekjeve për ta themelu kishën edhe për ta afru komunitetin? Po, më bjerë me nësisët në një mbramje, ne jënë kemi kënë me disa këshiltarë tjërë, me Gjergj Vullin, me Pjetër Stanin, me Roki Unçaj, nuk për me kumë të tjërë, por ka ka 78 vetë, edhe do më preka atëherë shë e dzeri një hartë të detrejtit, dhe thot o zoja e bekume më ndihmo me e gjithë bendin e kishës time. Se ishte atëherë vetëm një tokë e mbleme në Livonia, për ishte largë dhe ljashtë dhe pa ndo një ndërtesë vetëm tokë që kishin mble atë ardhënit e parë, e do preka e vend gishtin pa prit pa kujtua në 13 majlën në Evergreen. Kjo është e saktë. Edhe thot, je këtu edhe i ka ra asaj me një marker, asaj hart, i ra, këtu ka me nëllon zoja kishën. Mas 2 muajve u ba kontrakta dhe ble me kishën e vjetër, $250,000 të hershëm, ka qenë një shpenzimi malë, pse ishin të ardhëm të jashtë zakonshëm të vegjla, por u kryua qendra kryesore në e para historike, katolike, në shtetin e Michiganit. Nëra se dikush do t'ju pyste për Don Preken, si do t'a përkofizoshit këtë meshtar? Me pak fjallë. Me pak fjallë, shumë shtirë, por po, do të mundohëm me gjithë zemër. Don Preka, Don Prek Nërvashaj, ka qenë dhe mbetet ndër njerëzit ma të zelëshëm, ma besnik dhe ma burror, dhe ma erudit që une e kam takua për mas profesor Ernest Kolishit. Ka ana, ka aspekti komtar, Don Preka ka marë frëm vetëm e vetëm për shqiptarizëm. Ka ana fetare, Don Preka ka jetua vetëm e vetëm për Jezu Krishtin. Mirë po, në atë rreth të dashnisë nda Jezu Krishtit, Don Preka nuk ka përjashtua asë këtë jetër. Ka pas vend vlau musliman, ka pas vend vlau ortodoks, ka pas vend edhe vlau ateist. Aq i mall ka qenë pamja dhe larg pamja e Don Prekës dhe aq i fort dhe aq i pasur ka qenë dimensioni shpirtëror i tij. Don Preka ka qenë larg pamës. Ai e ka kuptuar rëndësinë e qendrës katolike. Ai e ka kuptuar rëndësinë e bashkimit popullit. Ai e ka kuptuar rëndësinë e përdorimit gjuhës. Mirë po, në të gjitha këto, në duhet të thëmë pa tjetër, Don Preka ka has edhe në probleme, të cilat ai zbashkut me njerëz e vetë, zbashkut me popull, me ndihmën e bekimin e hirin në atë Zot, i ka kalua dhe ai është në qiell e vërteta kur nuk mund të humbet. Pajtohëm me ju në të përcaktim, sepse kam parasysh edhe profesor Ernest Kolishin, i cili e ka zbuluar, si thush, talentin e Don Prekës në letërsi e në artë, e do më thënë, ai ka vazhduar dhe kredite në Universitet për Artin, ka botuar novela, vjersha, në cilët i kam përmledhë dhe në librin Kristale Dugagjini. Na duhet jemë mirë njës veprave tuaj që keni bërë për ti shpëtua prej humbjes. A mund të na thush, doktor Gjeka, sepse në periudhën ma shumë se 20 vjeçare të kishës zoja pajtore, ka patur edhe në gjarje kulmore, si shka qenë vizita në Nën Terezës, edhe ju keni qenë pjesmanë, sa mund të nësili disa emocione nga kjo në gjarje shumë e rëndësishme për jetën e komunitetit tonë. Absolutisht, Nën Tereza, shenjtja, Nën Tereza e Qashti, ka vizitua kishën zoja pajtore dhe ka vizitua komunitetin katolik të Detroitit, por i ka vizitua dhe motrat e saj, të cilët në ardhen e saj këtu, vizitën e parë, e ka pa për arsye se do të binte dhe do të hapte shpinë e saj të parë të motrave dhe sistët e qaretit të bëmirësis. Jam krenar dhe mund të thëjmë publikisht që Don Prek Nërvashaj ka qenë meshtari i parë dhe i vetmi, për të arsye se atërës kishtë e tjerë, që e ka përkrahënën në Tereze dhe gjatë në nejës saj këtu në Detroit,
ishte atëherë musafire e kardinalit, Don Preka e ka gjetë zbashku me një mik të tij, nuk po jap emën, në shtëpinë për të cilën edhe ku ajo do të themelonte shtëpinë e motrave të saj. Ja ka dhuruar një shtëpi apo jo? Ja ka dhuruar një shtëpi. Mirë, po ajo shtëpi ishte tepër e bukur, tepër e madhe dhe thoshte ajo është tepër e vlefshme për fukarat e mi. Pra, duhet me gjithë një shtëpi që i përkrahet, i përkrah dhe është përgjegjës për nevojat e fukarave të Detroitit dhe atëherë ka shkuar dhe e kemi caktuar së bashku me Don Prekën një shtëpi tjetër që është në Capuchin Kitchen ose ushqimet e fritën dhe Capuchin, bustynet ende është edhe sot ajo shtëpi të cilën shtëpi antarët e zojës pajtore, së bashku me Don Prekën Ndërvashaj, i kjo flerdi, e kanë nërtua, e kanë mërëmetua, në atë shtëpi sot ende gjinden, motrat e nanës Tereze, ajo është, dhe më thonë, një përjetimi imi shumë i malë, për të arsye se kom derë dies aty, së bashku me vëllezërit e mi tjerë shqiptarë, dhe jam shumë krenar për gjë. A keni kujtim personal me nanë Tereze dhe me udhëhesin e saj shpirtërorë? Kam kujtime personale për caktoj një, që kom pas fat prap, i falimderisht në altit zëtë. Nanë Tereza në përmjet të John Harden, Father John Harden, është në beatifikim një meshtar jezuit i Detroitit, ai më kërkoj që une të përkthej katekizmin e nanës Terezëve për gjuhës anglishte në gjuhën Shqipe për që ajo të përdoroj në përmisionit e saj në botë. Unë e pranova dhe komponuam rrëna rrëth 3 muive drejt për drejtit dhe mas mbarimit të përkthimit të katekizmit të cilën e kom ndërgua për aprovim doktor Dom Lush Gjergji së bashkut me doktor Gjergj Gjergji edhe e aprovun, ja kom dërzua nëndës Tereze personalisht, unë personalisht e kom atë kujtim se arroj kur edhe me vdek, nesër, vdesën pagjë, në shpinë e nanës Tereze në Washington DC, e ka, më ka pranuar në audiencën private, po të njëjtën ditë kur ka pranuar edhe bab Dol, bile në atë kohë jemi takuar në salë dhe më tha më falë thë se kemi prit pak më gjatë, ishte John Harden, Father John Harden dhe une. Nanë Tereza më vuni dorën për me ilonë mbarim tregimit, ndihemi shpirtënore, ma bu një dorën në mbi kokë, isha me të feju më time atëherë, dhe më tha Zotit të bekoft, dhe donë Zotit e të rritën flokët. Pastaj, i kom shkru e kom thonë, bekimi ka ra, por flokët nuk duken. Shumë interesante, po kisha zoje pajtore ka bërë kujdes që të ta formoj njëriju në fe. Po pa shputë edhe pak si thush nga ana kombëtare, si thot edhe mësimet e gjeshfishtës për baras peshimi në diskombit dhe fes. Janë ma shumë se 20 vjetit që keni punuar dhe keni dhanë kontribut në këtë institucion të kultit. A mund të në thush diçka, si ka qenë gjenja në fillim dhe si ka shkuar kjo edukim fetar në kishën zoja pajtore? Ndër aktivitetet e mija me rrethin e komunitetit shqiptar në Romë, rreth 15.000 emigrant që i kemi regjistruar së bashkut me Don Prekën dhe me kolonel Mark Iver, kur gjo nuk është në komparacion me punën time që ja kom lëruar në altit zëtë e kombit me 40 vjetë, do më thonë generata, për 1977 dhe në vitin 2018 kom përgatit për kungimin e parë dhe për konfirmim të kandidatëve të kishës zoje pajtore, kuptohet edhe ndikim nga familia e kishës së Shënpalit në bashkëpunim. Nuk ka, zotni Zef, nuk ka asni detyrë dhe asni urat, asni shpërblim, asni njerë më të malë se me edukua një njëri. Jam te jetë i emocionuar kur flasa gjahë, për të arsy se për mashtëllon rasa dhe besimi
që qysha ditë që kom ardhë për i Romet e deri në tash, kom qenë drejtori, drejtus i programit ose edukatës fetare për në zoja pajtore shqiptarëve dhe nëse mundem, shfrizoj këtë rast që do më prekës në qilë, do mënohet këtu, kishe zoja pajtore, po sidomos prindvet, sidomos prindvet, me gjithë shpirë e me gjithë zemër, jam mirë njohës për besim që kanë pasën mua, për lurata që më kanë bënë shpirtënore, për lutjet që i kanë drejtua për mua dhe familjen time, për nderim që më kanë dhënë që bit dhe të bijat e tyne une ti përgatis për marrjen e korpin dhe gjakut të Jezu Krishtit, si dhe për daljen në botë për krezmim dhe festimin e barjes së tyne si ushtar të dashnisë të Krishtit. Dhe ka fjalë që mund të shprehi, nuk ka fjalë që mund të shprehi askur mirënjohjen ndaj prindve edhe ndaj kandidatëve për 40 vjetë që komponua Zoti i bekoft e Zoti o shpërbleft. Edhe nuk i thonë pak, i thonë rreth 10.000 fëmijë kanë dalë nga dorë tuaja edhe rreth 1.000 dasma që janë bënë në kishën Zoja Pajtore. Apo jo, janë emocione të forta. Me siguri ti ke statistikat kryesore, mirë po, unë jam shumë i qetë në vetë vehtën dhe thras edhe të gjithë tjerë që qetësohen për atë arsye se jeta është vetëm një herë, shansa është vetëm një herë, nuk ka semestra në jetë, nuk kthehen, nuk mund përsëriten kur njeri u bjen në klasë, por faleminderit Zotit, na së bashku e kemë ruajt komunitetin, e kemë rrit komunitetin, e kemë begatis komunitetin, kemë thirë bekimin mbi komunitet, je mundua me prunë dashnin që nuk ka, Zotë Nizet, nuk ka kur një lurat, nuk ka kur një lurat matë male, që prindja apo edukatori mund t'i jap o t'ja tramëndoj në zansit apo djalit e vajzës sa është dashuria. Dashnia për Zotin, dashnia për prindën, dashnia për fejnë, dashnia për kombin, ajo e banë shqiptarin dhe njërën e vërtit. Pa këto, nuk ka shqiptarizm, as nuk ka njëri. Letë nalemi pak eksperiencë e ju i në edukim, sidomos në edukimin e brezave, jo vetëm atyre shqiptarë, por edhe Amerikanë. Keni një eksperiencë në shkollat Amerikane, cilët kanë qenë disa nga dëtyre që keni kryrë në procesin mësimor në këto shkolla? Në shkollat e shtetënore... Dhe aktualisht sot? Kuptohet. Sot jam ende, jam aktiv, mendoj që jam ka fundi i sezonës arsimit, mirë po gjatë 34 viteve që unë kom lanë mësim në shkollat e Detroitit dhe stashti kohën matë fundi dhe matë gjatë në shkollë gjimnazin publik Hentremek, do më dhe ka qenë diku shendra e shqiptarizmet në Michigan. Unë aty kom nërtua një qerë dhe shumë të vogël, por përgjithmonëshme, flamuri i kombit shqiptar për 34 vjetë ka valvis në gjimnazin e Hentremekut dhe jam krenar për qa. Ashtë fojë gjuha Shqipe, janë shkrua pamfletet në gjuha Shqipe, janë përkëthyre letrat në gjuha Shqipe, janë dhajnë lajmet në gjuha Shqipe, pra kem pas sukses. E kemi fitua jo une vetëm, por së bashkët me kolegët e mi, sidomos profesor Vezaj, profesor Grishaj, e kemi fitua me dirës, kemi fitua besimin. Unë aktualisht kom qenë 10 vjetë administrator i qarkut, ose rrethit e Hentremekut, kom qenë zëvendës drejtor për zhvillimin e plan programit arsimor, akademik, dhe masandaj që kur jam konfirua familjen time, jam tërhjek, dhe kom lanë landën, si kur se dhe thash, psikologjin, biologjin dhe shkencët fizike. Ndër të gjitha, kom lanë mundin matë malë psikologjis, për atë arsye se kom pa mundësin e krijimit dhe të ndrimeve, të mendimeve, të ndjemive, kuptohet të shënoshtë dhe të drejta, të rinis e cila duket shpesher edhe humbën dhe cila
pozitivisht ka nevoj për drejtime në këtë bot, ka shtë trumbullume, si nga idejt, si nga modelet e jetës, si nga besimet, si nga kultura. Sidomos i riu shqiptar ka nevoj për një drejtim që është absolutisht i bazum në bazat e shënoshta të edukimit kombëtar fetar. Le të ndalem në një çështje, marr leje, ndalem në një çështje të komunitetit ton. Kam parasysh kur kam ardhur këtu në Detroit, kam shkuar në një kurs në college për më mësu pak anglisht, se vinim nga Shqipëria me pak fjalë dhe sigurisht si ka thënë Martin Camaj, të mësonim anglisht gjuhën e punës, sepse gjuhën e nanës e kishim tjetër gjuhë. Dhe nuk arroj kur ajo profesoresha, kur më pyeti se nga cili vendi, thash jam nga Shqipëria, ajo më tha, shiko, tha, anglisht kam mësuar, tha, për një profesori shqiptar. Edhe me thanë drejtun ndjeva krenar që mësuesit shqiptar pasan rritur edhe me mësua Amerikanet. Edhe ne kemi rreth 50 mësuesi japin pedagog, profesor, që japin mësim në për universitete, kolegja amerikane, në shkollat mesme, ju mësojnë atyre matematikën, ju mësojnë edhe gjuhët e huja. Profesor Gjega, pse nuk i kemi në shkollën Shqipe, ose nuk i kemi interferuar në programet e shkollave amerikane, kam parasysh kontributin në shoqatës malësisë madhe dhe të malësorëve, për klasën Wayne State University, dhe tentativat e shumëta që e mbarë, besoj që edhe ju jeni pjesë e kësaj tentative, këtyne nismave, por që nuk janë kurzuar me suksesin e plotë. Një pyetje shumë e rëndësishme dhe e vështirë për të përgjegjë, mirë po unë do të mundohëm 2-3 pika të shkurtra të japë përgjigjen. Numër një, gjuha amtare duhet jetë e pavdekshme, dhe nëse është dhe duhet jetë e pavdekshme, ajo duhet të përsëritet, duhet të mësohet. Na, neve, malësorët, sidomos, unë flasë më tepër për vllazit e mi të afër malësorëve, për të arsye se e njoh psikologjinë e tyre, neve kemi ardhur dhe rrjedhim nga një ambient shumë i vobekt. Atje ku ka kanë luftë për ekzistencë, ka kanë luftë apo jetë në tutje, ka qenë jetë dhe ka qenë onra se çfarë do të ndodhë nesër. Të gjitha ato kanë ndodhur për të arsye se plani diabolik i slavëve i formuar me 37-ën nga Çabrloviçi me memorandumin e tij të famkeq, i kanë mësuar që shqiptarët duhet patjetër në një mënyrë anë një tjetër t'i lëm mrapa me mësim. Mendoj që ai mentalitet duhet të ndrohet, ka vi mundrushë 40 vjetë, une personalisht dhe kolekte mi të generatës dhe si me jemu mëndua, pra në mendimin tim, arsyeja është, pra të arsye se shqiptari nuk e shef rëndësin, rëndësin themelore të edukatës ashtu sikur se duhet të shikohet, dhe nuk i dedikon fuqit edhe intelektuale, edhe morale, edhe materiale për të apru atë nevoj në pa. Pra, edukata nuk mjafton vetëm më bëj inxhinier. Do t'jesh inxhinier i nershëm, do t'jesh inxhinier me vlera, do t'jesh profesor me ndjenja kombëtare, do t'jesh profesor, do t'jesh doktor me ndjenja fetare, pra të arsye se këto janë ato përgjithmonshme. E neve, në duket më mund atë mendimin tim, duket që neve e kemi zavënsua prioritetet, i kemi, ose i kemi ngatrua prioritetet, jo me dashje, por jeta, egzistenca hektike e shpejt e Amerikane, e bënë që edhe shqiptari
të baj punën, fitoj parën, ta shpenzoj, baj punën, fitoj parën, ta shpenzoj, në fund fundit, rezultati është shumë i keq. Si se ka shqiptari, i aftë për të folur, demel për të shkruar? Në një mënyrë, nuk po e mund të thohet, po, sikur e kujtoj e përsit më dhe në bisedhe personale, Roma këtë kanë thonë, edhe është e vërtet, ajo, scriptamanent e verba volant, që dhe më thonë, shkrimi dhe studimi mbetet, kurse fjalimet e fjala, ato është duken. Doktor Gjega... Aty është rëndësia jo, që neve nuk i japim rëndësi shkrimit, shkrimit në gjunë shqipe, mësimit, mësimit në gjunë shqipe, besimit, besimin në gjunë shqipe. Bëse ju pajtoni me, dhe me mendimin që ekziston këto në diasporin shqiptarët Amerikës, se institucionet e kultit kanë qenë shtyllat, jo vetëm fes, por edhe shqiptarizmit, dhe aty është, si thush, kultivu dhe bëjt ndjenja komtare. Por komuniteti ka dhe ide tjera, dhe më thanë, dhe ashti nuk ka marrë një përgjigje. Pse ne ndryshojmë nga komunitetet e tjera, nga 93 komunitete kombe e komësi që jetojnë shtetet e bashkurat Amerikës dhe jepen 70 gjuhë huja, edhe në përgjësi ne kemi qenë në kohën e nolit, kemi qenë komuniteti dytë më i vlerësuar në shtetet e bashkurat Amerikës dhe ne nuk e kemi një qendër kulturore. Institucionet e kultit kanë qenë qendra kulturore edhe mbeten qendra kulturore. Por mendohet që nëse do të ishte edhe një tjetër një qendër, ajo do të shërbente më shumë kulturës dhe traditës tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do ta pasuronte kulturën tonë, do t'i pasuronte gjarat historike, figurat e ndritura të kombit tonë, në mënyrë që mos t'i mbuloj pluhri edhe në fund fundit edhe mos t'humbin. Jam plotësisht dakord me vlerësimin tuaj dhe mendoj që unë, po e thëmë publikisht, unë jam absolutisht optimist, mirë po nuk mund të mohoj edhe negativizmin. Dë më thanë, unë shikjoj dhe besoj në sukses, por gjithni në jetin kohë duhet të ishi përgaditun dhe të sulmosh humbjen. Pa tjetër, komuniteti ynë këtu dhe në New York, në Washington, në Boston, në Chicago, në Kaliforni, ku dëshja është një grupi madhë shqiptarëve, ka bërë përparime dhe nuk mund të mohohën ato gjana. Mirë po, është koha që të dalim në fazën e dytë. Në më thonë, është koha që dalim nga parokialismi, të dalim nga ndjemet fisnore, e bani hoti, e bani gruda, e bani dukagjini, e bani shala, e bani shoshi, por e bani shqiptari. Mendoj që është koha, ta është shekulli 21, mendoj flasë për gjeneratet e kohës time dhe të mija, që të bijem mohit të kaluarës negative, qëfar do natyre ajo që është, sa e vetëm se bënë dëmtim psikologjik, dhe të thrasim në vetë vekte, të marrim nektarin e vlerave të vërteta të gjitha krahinave e sidomos të nevojve komtare. Pra, një qendër në gjithë komtare shqiptare në Detroit ka vend, është e domosdoshme. Kisha katolike e ka qendrën e saj. Kisha ortodokse e ka qendrën e saj. Yes. Me vend. Xhamia ose qendra islamike Harperwood është me vend. Qendra Bektashane është me vend. Ato janë pashdukshme. Mirë po të gjitha këto qendra, të gjitha këto pëmë të bukurat komit tonë, duhet të prallojnë edhe një pëmë që thret gjithë komtare. Një qender ku populli, një riu, e reja, i riu shqiptar, dhe shkoj dhe thonë, unë jam pjesë e kësaj. Kjo është Shqipnia, ku është kanë me qenë të nkaluarat librat, kanë me qenë artefaktet e kulturës tonë, kanë me qenë gjonat e artit të kaluarës shqiptare, kanë me qenë
ato të cilat neve i përkujtojmë, deri e, me thonë me fjallën e vjetër, të vargojve dhe të sofrës tonë, që i riu shqiptar, kur të vinë në Detroit, ka me thonë, unë sot do të shkoj me e vizitua muzeun historik shqiptar. Ashtë muzeu historik, por ashtë muzeu historik afrikan, afrikano-amerikan, amerikan, anglez, po jo, shqiptar, jo, e, ja. Muzeu historik i kombi shqiptar. Unë nuk përdua me u tregua burr i madh, por mendoj që me aktivist, si kur se jeni ju, me Zotni Dragu, me televizore tjera kanale, me tjert aktivistë shqiptar, të merët ajo iniciativë. Ka kalu kohë mjaft, 40 vjetë, që unë i di, let të fillohet temeli i një muzeut dhe i një qendrës kulturore gjithë shqiptare, për pa damtu asni qendrë fetare, asni qendrë që është regionale, apo fisnore, apo bajraktare. Mendoj që ka vend dhe është domosdoshme. Profesor Gjeka, letë këthejmë i pak më mëllësi. Kam vore, dhe më thanë, kohët e funit që letërsia, arti, kultura në shqiptarët e malit zi, ka marrë një loj hovi, një loj zhvillimi. Nga një në anë është misioni katolik në malësi, pakët atë sa jemi njohur ju, unë me botimin e librave, me rujtjen e anës muzeale, dhe thosha, nga misioni franceskan, i liderve fetar që kanë kaluar në jetën e amëshuar, por dhe njerës janë dhe shkrimtar, gazetar, në trevat e malësis që në mënyrë personale kanë shpalos jo vetëm historinë e malësis, por edhe ndjenjat poetike në vepra letrare. E, sigurisht edhe ju jeni i lidhur, nuk jeni ndarë nga kjo, dhe si mendon si diaspora shqiptare që ka një kontribut, si të mos malësoret në ndimin humanitare, edhe në disa vepra tjera, mund të ndimojë ma te për zhvillimin e kulturës në shqiptarët në Malzi? Prap jam shumë dakord me vlerësimin të uaj dhe unë të thashe dhe në mënyrën private që jam krenar që ke lanë kontributin tanë për për të ba misionin franceskan të Malzis ose të Tuzitin edhe ma të njohun. Unë nuk kam rezervim dhe me gjithë zemër, me gjithë shpirt e pohoj se misioni franceskan në Tuz, në ullheqje sot për sot prej Patërposhko Gojçaj, por edhe para arsit e ti të Patër Gjergjit, e të Patër Dedës, e të Patër Vinkos, minkën Vinxen Malaj, të Patër Kolës, të Dom Simonit, të Patër Zefit, të Trieshit dhe të Kojës së Kuqit, ata ai mision, zotni Zef, ai mision është shpëtuesi i shpirtit dhe i ndjenjave dhe i vlerave të popullit shqiptar malësor. Për pa këtë mision, në mendimin tim, për pa këtë mision, për pa veprat e tyre, shpirtnore, morale, gjuksore, komtare, malësia e sotshme, ose malësia sot, nuk ishte me kenë. Pra, malësort, vlazit e mi, zoti me koft, pra të arsye se ata në kohën më të shtira të jetëve tyre në migrim, të ju punu në për restorane, në për Koni e Landa, si thonë, të ju la pjata, i kanë ndarë $100 dhe i kanë dërgua emisionit franceskan, i kanë dërgua malësis male, kur ishte atëherë ullhez profesor Gjergj Daku, Gjergj Gjokaj, një mikë e mi hershëm, adhetar i mëllë dhe shpirt i komit shqiptar, na dhe kontributin e të Milan, mirë po nuk guzojmë të ndalojmë, na duhet të i përkrahim, pra të arsy se edhe pse ka dalë një farë lirije malazezo slave, liria e plot nuk është.
na duhet të indihmojmë ata jo me qitë në luft. Kush propagon luft, në mendimin tim, është gabim. Pra të sy se na nuk mundemi dhe nuk duhet të kërkojmë luft me një anmik i cili është 10 herë më i përgatitur se neve. Na do ta bëjmë luftën atëherë ku shpirtnisht, ideologjikisht, materialisht, strategjikisht të jemi të përgatitur, nuk ka nevojë lufte. E vërteta do të bjen në vend. A mendon se do të ishte mirë disa shkëmbime eksperiencash midis shkrimtarëve? Absolutisht. Sidomos malësor, po dhe shqiptar, nuk ka problem. Me shkrimtarët që ndodhen në vend linje, në mënyrë që trajtohen tema, të trajtohen ide, sepse kjo mungon, besoj. Absolutisht, edhe këtë për e thonë me shpirt, me gjithë se kom qenë pjestar i organizimit dhe të tyne festivaleve, i të gjitha ato janë të bukura. Konga, dyzeni, bërhoritja është të bukur, mirë pa e është sikur gjarmi kashtës. Shumë ma vlerë ka nëse intelektualës shqiptarë të Michiganit edhe të New Yorkut bëhen së bashku dhe bëjnë një iniciativë për të prunë, si po e thoni juve, 2-3 poet, 2-3 shkrimtar të Malësis, të Kosovës, të Ansë Ulqinit, mos të harrojmë Ulqinin, të Shqipërisë, dhe ti shkembojnë idejt dhe inspirimet psikologjiko-morale, shpirtnore, çfarë frymëzohen ata, dhe çfarë frymëzohemi neve këtu. Pastaj, jo vetëm aty, mund të bëhen kongrese, mund të organizohet simpoziume, si kurse e kemi bëhen, jam krenar që me bashkëpunëtorët, vllazët e mi që kemi bëhen, hotin në Rrjetat e Shekujve. Mirë po, aja është një herë, nuk u zë mund ndalue. Duhet të bëhen këto në nivelin shkrimtarve, në nivelin e poetve, në nivelin e prindve. 5 prind 10 prej Malësis, e Ulqinit e Shqipërinës, me i prunë për me pasë e qëfar ndodhë në Amerikë. 5 prind me i qua atje me i pasë e qëfar për ndodhë në Malësi. Unë e kom atë përshtypje, edhe mendoj që e kom përshtypje në formume në fakte, që Malësia është në rëzik. Malësia është në rëzik moral. Malësia është në rëzik të humbjes të identitetit të cilin neve e njohim. Njerës, burnis, një pritjes, si kemë thënë në fjale vjetër, të erzit, të ftyrës, të aty në gjanëve cilër njëna kanë bërë shqiptarë. Unë nuk jam, mund bëhem shqiptari për punumë. Pra edhe djallin, edhe djallit, kishtë më pasë një eksperiencë jashtë zakonshme, nëse a shohet në një fshat në Dukagjin, apo në Lezhë, apo në Tiranë, apo në Malësi, apo në Prishtinë. Si shbajnë gjithë. Si kur bajnë tjerë. Exchange, që thonë këta, shëndrim. Gjona Grishtë është student exchange. Why not? E bajnë edhe universitetet e huja këte. Se mos me bëmë në evet. Besa se pajtonim me mu në një mendim mbi kontributin në revistës Zani Shnanojt për gjuhën dhe vlerat e gjuhës letrare gege. Kam parasysh në vitin 1994 në Shkodër, në simpozjumin shkencor Shkodër në Shekuj, kam intervistuar profesor Arshil Pipën dhe kam pyetur se si mundet që ne të ringjallim ato vlera të veçanta që ka vlerat shprehëse, ashtu si së thotë dhe fishta për Ernest Kolicin i cili 9 vjeqë u këthyë në Shqipëri, 21 vjecë bile u këthyë në Shqipëri se 9 vjecë u largu, dhe ku erdi e mësoj aqë bukur Shqipën pashku në shkollë Shqipës, sa që habiti dhe gjithë klerin dhe gjithë intelektualet asaj kohë, dhe kur e pyta pra Arshipipën, a e më tha që ju duhet të shkruani, të godzoni të shkruani, ju duhet të shkruani në gjuhën letrare gege. A mendoni që ka arkohë për një rishikim të kongresit drejt shkrimit të gjuhës Shqipe. Nuk e kam idejen për ta hedhur poshtë, për ta kritikuar, por e kam idejen që gjuha është si një magazin me plot artikuj që dalin nga kjo magazin dhe hynë në jetën e përditshme
të komunikimit. Si mendoni, sepse dhe komet e komësit e tjera kanë pasur dy dialekte, Kroacia dhe shtetet që kemi ne, Italia, na të lutëm një eksperiencë dhe një parashikimi juaj, një mendimi juaj do të ishte me vlerë. Të faleminderit, prapë vjen edhe ajo pyetje, më vjen emocione, për atë arsye se në vitin 1969, të fundin, ishim në shtëpinë e Dom Prek Nervashaj në Via Appia në Rom, ku ishte prezent edhe profesor Enes Kolishi e parashikoj si ku me pa gjallësat. Në biseda tjera, në mjetë Dom Prek Nervashaj dhe profesor Kolishit dhe Martin Samës, të trevet, adi, ishte cila është dhe cili do të mbijetoj, mbizotroj nga dialektet e gjuhën Shqipe. Unë e kom përfituar bindjen time dhe e kom shprehë edhe në shkrim dhe nuk i tërhiqëm, pra nuk denoj marveshjen e kongresit, me gjithë se ata e kuptoj si imponim. Nuk e konsiderojtin me qenë glotolog, por e kuptoj absolutisht procesin e rrjedhjes dhe të zhvillimit të gjuhës. Nëse, në të mendimin tim, por edhe nëse në mendimin e shkencëtarëve dhe psikologëve të njohur, nëse procesi i zhvillimit të gjuhës ndalohet, ajo gjuhë atëherë nuk është më natyrore. Ajo është gjuhë e imponume. Nuk do të ndërhyrë politika dhe rregulla shtetërore. Nuk ishte me vje me hyrë, mirë po, na e dijmë mënyrën aktuale, në politikën shqiptare, nuk besoj se ka ndonjë intelektual të nërshëm shqiptar që mund të thojë në ryshej se imponimi i kongresit ka qenë imponim politik. Për ta shua, për t'ja ullë kokën, kjo është edhe mendimi i Patërpashkut, kjo është mendimi i Dom Simon Filipaj, kjo është mendimi i Patër Kolës, kjo është mendimi i Vincenc Malaj, doktorit, kjo është mendimi i shumë prelatëve dhe meshtarëve katolikë cilët e kanë përjetua procesin natyror të zhvillimit të gjuhës. Kur farë denimit unë nuk baj, asë nuk dishoj të baj, mirë po, është koha, me gjithë se, si kur e thash, kjo fnera, kurajës, tribris të Patërpashkut, që arë mujt me u balafaqu kritikave që ai e sulmojnë, duke shpallur se është anmik, por ai e ka gjetë klasin në zemrët malësis. Gjuha e malësorit rrjedh nga malësia. Nëse ajo, si kurse është dardha e rritun në fshatin tim, nuk është dardhë e prume prej Dukagjinit, as nuk është dardhë e prume prej Elbasanit. Të trija janë dardha, por kanë shirë ndryshme, apo mollë. Pra, nëse inteligenca shqiptare në kohën e duhur, do të ashojë të vërtetën dhe do të ndalojë sulmin e fake news, me i thonë me kulturën amerikane, pra të arsye se kanë fuqin, a i kush ka fuqin, a i dhe dominan, atëherë ne kemi i po që tos knishtja, ose tos krishtja, me gegnishtën mund të mbijetojnë si kur dy motra që në të dy e mërdesha. Të martuara mbas dy mbretërve. Të dy asilin bukuri. Absolutisht edhe aromen. Lulja, bozhuri i Kosovës, me Manushaqe, janë dy kresisht, thohet sa është rritun në gjak, kjo është rritun në ajrë, por ato e kanë një aromë që nuk mundet mos dalohen. Më falë që nëse pes gjast, kjo është edhe mendimi i shumë gjunktarëve, glotologëve, studiusve, që imponimi ose intervenimi politik në zhvillimin e gjuhës është i dëmshëm. Nuk mund të sjellin përparim. Me gjithë se gjuha gjithkomtare dhe drejt shkrimi komtar është i nevojshëm. Por jo me dhunë, jo me vjedhje, dhe jo me deformime. Jo me deformime. Doktor Gjeka, ju njihni në diasporën shqiptare këtu në Amerikë si
edhe promovu si disa shkrimtarve malësorë, që fshin ato meshtarë, po dhe ato jetës civile, si që është Gjergj Hasanaj, Padër Kolla. A jeni angazhuar të vazhdojnë këtë projekt që me kohë kene njësë? Faleminderit zëfti prek njeri në shpirt, faleminderit se në pyetje, unë po ti të regoj dy, ti kom të regoj një anë, po edhe tjetërën. Përsa i përgjit Patër Kolla Berishaj, të kërkoj falje, a i ka qenë udhëhec i shpirt në orimi, a i më ka lanë brumën komtare dhe fetare i pari, dhe kom pas fat që të majlanë në ndorë, pare se të diste, veprën e ti më të madhen, nere burnin e malet tona, dhe më ka thonë, mos ba që të vdes unë, edhe nese unë vdes për pa bëtua. Ajo vepër ka dalë në botim ka herë, edhe dhe dalë në ribotim. Po të premtoj sot, publikisht, që me ndihmën përkrahin tane morale dhe intelektuale, do e ribotojmë edhe një herë, me kopje shumë matë vlera edhe matë numrume, se ajo nërë e burni ndërmallet tona të Patër Kolla Berishaj, e cilë nga vepa kryesore tina. Përsa i përgjet, profesor Hasanaj e kom pas mik, ka kënë bash mik i shpison, kushina ime ka qenë kunata e Gjergjit. Ka kënë Gjergj Hasanaj ka qenë një njëri shumë i studius, shumë i tërhequn, dhe ka vujt shpirtnisht. Ai, në vëmpëtërije ti intelektuale, ka përmledhë në librin e njohur, Malësori Këndon, ka përmledhë shumë konga dhe vjersha të mërësis male. Në Mentana, në vjetin 1971, ishte i tërhjekun për të arsy se nuk e doshin ma Gjergj Hasanajn, dhe ishte në rrezik tjetës. A i dhe humbi jetën, e ka para pa humbjen e jetës, dhe personalisht më ka thamë, miku em Gjek, nëse vjen dita që unë nuk kom e kenë, a mundesh më më ndihmua që vepra ime, Malësori Këndon, të spastrohet prej hithave. Në gjuhën Malësore, apo dialektin e Gegnis, hitha është një bim e cila është ndërma të këshijat dhe refuzohet pra të sy se shkakton irritimin e lëkurës. Unë i kom premtua dhe, si kur të thashtë në bisete personale, e kom bo transkribimin në PD dhe është e gatshme. Mendoj që edhe nipat e Gjergjit, edhe familja e Gjergjit, edhe fisi Hasanaj, kanë me përkrah këtë iniciativë që ajo vepër të spastrohet nga influenza komuniste të cilin Gjergji nuk e ka dashtë kur, kush i shpifet është gabim, Gjergj Hasanaj nuk ka qenë komunist, asë nuk e ka dashtë komunizmin, nuk ka qenë kur për sërb, kur si ka dashtë sërb, bëmbe politik, por ka veprua si edukator edhe jashtë dashtë pa tjetër, se për nëryshe nuk e këshin botu librin. Ashtë dashtë me qitë disa ndjenja që s'ka që ka të bojnë me shpirtin e profesor Hasanaj. Ashtë mirë dhe të përfshihen aty në atë botime dhe disa mendime dhe analiza për jetën dhe vërbërimtarin e ti. Absolutisht. Në mënyrë që tjetë maj gjallë. Do të mundohemi së atë të ashtë bashkut, do të mundohemi me i ba përkujtimet e aty njërës që ka njohë vëgjergjit, si kom njohë fund, njërës studiuës, njërës i tërhjekun, njërës të dashtën, njërës një prit, dhe njëri që ka vujt për komin shqiptarë. Aja është nga e kërësore. Dr. Gjeka, a 20 vjetë në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, gjithë kjo eksperiencë pune, eksperiencë intelektuale, eksperiencë kryuse, a përban kjo një motiv të qëndrushmë që ju të botoni diçka në këtë moshë që kene ardhëni? Faleminderit, po, ban edhe jam gjithë një punim, kom punua dhe kur nuk kom ndalua, nuk dishroj të, asë kom dishroj kur të marë paleta, asë të flasë për vektën, me gjithë se drua dhe gjatë sa interviste fola une, me gjithë se ato janë neve, për të arsy se unë vetë nuk kom ba kur gja, e kemi ba së bashkut, dhe qëfar do vepre që një njëri e ban, a nuk më të baj vetë,
por e ban në bashkëpunim dhe në përkrahje me njerëzit, vllazët dhe motra të tjera. Unë mendoj dhe jam në punim të jetës dhe vepës të Dombrekës, ajo është kam e qenë një ndër më të pasur me fotografi, janë rreth 100 fotografive të familjes, jetës, vepës së Dombrekës prej Dukagjinit, prej Brashtit e në Romë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm mos më kalo mua. Me deshta me thonë fillë, me konkurencën tuajën dhe të nërgurit, do të bazohë në të dokumenta që ju i keni, në kuptohet në intervista, dhe thash zoti që ajo të përbilohet shpejt e shpejt. Ma të e përkom, unë mendoj në aspektin psikologjik, mendoj me folë mbi natyren, shpirtin dhe amrat e njeriu shqiptar, së do mas malësor. Pra të arsye, aty do të ndaloj punën ti me shtetënore dhe do të i dedikohëm qëfar kam përbashkua une për 40 vjetë mësimi në lamin e psikologjisë, biologjisë, shkencave fizike, që në zënësit shqiptar dhe të rirë shqiptar të japë rasë në gjuhën angleze dhe në gjuhën shqipe, të lezoj dhe të mendoj mbi mendimet e mija dhe përjetimet e mija që janë të mbushura me hare dhe gëzime, por edhe me vujtje shpirtënore të papërshkrueshme. E presim me padurim veprën tënde dhe besoj se do të jetë e shkëlqyeshme dhe shumë e dobishme, por unë desha me të bëj një pyetje të shkurtër. Cila është statusi ju i familjarësat? Se shiko, ne nga jërë harrojmë, flasim për punët e tjera, harrojmë familjen, por gjithë të kontribute janë dhe mbështetja dhe që vjenë dhe nga familja. Absolutisht, pa të thash jo, une por neve, unë jam kompas dhe jam i beku nga i natizat, që më ka takua me një grua, me një njeri të nërshëm, besnike, intelektuale, shqiptare, katolike, kolake, ashtu quajtë në Shkodër, në Shqipëri, mesa e Monsignor Franojlis, miku im në qilë, e Rita, ajo është bashkëshortja ime, ajo është profesore dhe jetë mësim në shkollën e mesme, kurse zotin a ka beku me tre djelë, djallin e malë e kom në shërbimin e ushtrisë amerikane, në West Virginia dhe në Wisconsin, por bazohet edhe në Livonia, Michigan. Bilen djenë na, djenë ora 4, pra ta tha që jam pak i lodhën, është njësë për misionin e ti të fundit. Jam krenar që është në ushtrinë amerikane, dhe inkurajoj edhe shqiptarët tjerë të shkojnë mas shemblit të djallit tim, ta shërbejnë Amerikën, dhe nësa është nevoja, dita vjenë mosartë, për nështë është nevoja me mbrojt Kosovën, me mbrojt Shqipërin, e thashë zoti që tjetë dëshmorët e parë dhe tjenë djelë shqiptarë. Amerika është jeti maj fort në botë, dhe Amerika neneve nga ka prenua, me duar thatë, por me duar qelën, kemi arë pakur gjanë, dhe nga ka la mundësijin pra neve, falimirë zotit, unë jam krenarë, zbashku me gjithë shqiptarë tjerë, se nuk është djalimi vetëmi, që shëbën ushtinë Amerikane. A duke të falenderuar për prezencën këtu i kjo, a më lejot bëjë dhe një pyetje të fundit? Absolutisht. Nisur dhe nga eksperienca ju, e shumë vjeqare, një profesor, një doktor, i ka kapacitetet për të dhënë në një mesazh për shqiptare që lindin e rritën në Amerikë, cilë dhe të ishte shkurtimisht një mesaj inkurajues për komunitetin tonë. Gjithashtu jam falemir njës për pyetje. Me zgjith zemër dhe me zgjith shpirt, une ju drejtohëm rinish shqiptare dhe popullës shqiptare. Këtu, në Amerikë, në Kosovë, në Malësi, në Krahinën e Ulqinit, apo në tonë Shqipërin, nonën tonë. Ju drejtohëm me bindje dhe me fejë në të natin zëtë që e vetëmja rrugë e shpëtimit
dhe e vetmja rrugë që populli shqiptar mund të mbijetojë është kthimi ndaj fuqisë së diturisë dhe kthimi ndaj fuqisë së dashurisë. Fuqia e diturisë është çelja, çelësi i çdo suksesit njerëzor, si akademik, ashtu shkencor, poetik, shkrimtar, apo fushave tjera të artit. Pa dituri, nuk ka përparim. Pa përparim, nuk ka jetë. Pa jetë, a vdekja. Gjithashtu, ju thras dhe ju ala amanet, si kur edukator, që ti kthehi pa tjetër, ti kthehi fuqis se dashuris së sakt. Jo epsheve të cilat thrasin për rinin tuaj, të cilat ju grabisin fuqit tuaja, të cilat ju rëmbej mendjen tuaj, prej këty e nduka gjin, e në Sarand, e në Prizren, e në Prishtin, e në Tuz, e në Ulqin. Ashtë një rrezik, o vlazën e motrat e mija shqiptar, ashtë një rrezik i cili e ka mbulua dhe dita ditës e mbulon popullin shqiptar, jo vetëm në mërgat, por në gjitha troje shqiptare. Hedonizmi, knasia, moda, shfrenuse, nuk mundën monument fjalët e mija. Nuk mundën dhe nuk kanë kur për të prumu dobin, as kur nuk do të bien mirësin e mirëqendjen e popullit shqiptar. Në përvuajtje kalitet karakteri i vërtet, sikur se janë kalit pas arsat dhe para arsat tonë të vërtet. Babat e katra gjyshet, me vdekje, me gjak, me sakrifikim, me lot e me djers. Kthehuni ka nana e baba, kthehuni ka kisha të qeja e gjamia, kthehuni ka qendrat e vërteta komtare shqiptare, kthehuni ka gjuha shqiptare, nëse juvet nuk emsoni dhe nuk e trashigoni gjuhën shqiptare, të gjitha janë të humbuna. Nëse juvet nuk e moni në shpirt dashunin ndaj kombit dhe ndaj gjuhës, atëherë lufta jonë është e humbun, mos e thash zoti. Rinia shqiptare në Amerikë, rinia shqiptare në Tiranë, rinia shqiptare në Prizren, në Prishtinë, rinia shqiptare në Ulqin, rinia shqiptare në Tuz. Lenje, bini mohit hedonizmit botnor modern, për të arsye se ajo është vetëm e vetëm humnerë që ju rrajnë në gjinjeshtër, dhe kthehuni ka vlerat, kthehuni ka familja, kthehuni ka patriotizmi i vërtetë, duon një gjithkan, por tuajon gjuhën e kombin kur mos e mohoni. E Zoti ju bekoft. Të nderuar bashkëdhetar, më lejon që në emrin tuaj ta falënderoj profesor doktor Gjekën, këtë dietar në diasporën shqiptare të Amerikës, për fjalë shumë të ngrohta që buruan nga shpirti i tij të vërteta, të pastra, ashtu që ka nevojë rinia, ka nevojë komuniteti jonë. Faleminderit doktor Gjeka, kënaqësi e madhe që ishe në këtu dhe shpresojmë që do të zhvillojmë edhe biseda tjera me tematik tjetër. Zotit bekoft ty, familjen, krimtarin dhe gjithë punën që ke bërë në drejtim të kombit shqiptar. Jam mirënjohës me gjithë zemrën. Faleminderit, Zotit një moftë të gjithë. Faleminderit.